Kjo e shtun ka si rrallë të gjata në pikën kufitare të Muriqanit. Rralla pritjes ka kaluar 1 kilometer, ndërsa kalimet janë realizuar edhe me procedur të përshpejtuar. Për shqiptarët e Kosovës, kjo është një rutinë e cila nis në maj dhe përfundon në tetor, ndaj mërzitjen për sorollatje të tilla si në Muriqan, ashtu edhe në Morin, ata e ironizojnë me nismën e Open Balkan. Po shihet, po shihet në koçud. U do heqja e Ballkanit është kjo. Kofitat për bllokun, kolonat e gjata, pritjet çështë. Jo edhe shumë shpesh, po e ka e bojmë. E bojmë, ku pas ku e bojmë. Shumë e vështirë, pjesën turistike e kaloj më shumë në Shqipëri. Ka, jem të shku për punë, diçka. Po është e vështirë me kalu edhe me përjetu këtë pjesë kolona. Po shkoj drejt Ulqinit. Po unë të rrugën e bëj shpesh. E bëj shpesh. Gati për ditë. Së pa po me një orë. Të shë një orë jam. Po shë siguri, të shë për shofin. E bëni shpesh rrugën e Pa, dhe në Shkodër, pa. Tre sportele në dalje dhe dy në hyrje kanë qenë në gatishmëri të plot, ku për të evituar rrallët u aplikua dhe kalimi për shpejtuar. Por sërish orari para drekës 10:12 ka qenë i mbi ngarkuar. Një ditë më parë, kanë dalë nga vendi ynë përmes pikës kufitare të Muriqanit 3597 shtetas dhe kanë hyrë 2303. Po ashtu në vendin ton, janë regjistruar në hyrje 754 automjete edhe në dalje 1032. Ulqini dhe Budva kanë qenë destinacionet kryesore për shkak edhe të ofertave turistike që këtë vende kanë paraqitur në fundjavë.